Ha, ekkor én magadból, ekkor viaszat menzsi. Ebből csodálom, kaki és kukkati. Prieni kénze, én baklóbe. Si kai törpia, se skanra bukcsa trió. Alla kea, që shtu sa dhe unë një një mujë, mojta dijet, mo, s'mujta. A ke po sukses, Pile? Po ta sukses me i shtu, va. O që shto shumë kesh se Si tani të jone? kthejat ju efekt Unë të bohat. shtëpë, një javë po mujë, dhjetë një javë po ho, si gjallë. Allah e zdi. Di që më bëhë qëto në jetë ta lukë sa me ta. Nuk Nishë më kam shkëm një jetë atë kërë. një, 6 të gjohës. I kam. Në shumë lajtë të Mojka. gjithë. Do një të një lajtë. Jo! Ani të Ja, shirën e nesër. okej, këshëron. Ti mu që gjithë, pa me dogurë. Nuk të zemi E, po të a gjithë. kene prom live? Ska kon prom. Yes, a vjen kon live? O, nëse di, Jo. nuk Ja, po, ja, Jo, ju. po, duke diçka Ja, plakonin problem. që kom bon. Duke të ka diçka problem të këtu, kise kërkan nuk ishisha me shumë njerëz në live. Amo mas dite jam kon, se jam kon notën. Ja, ma zdite, se më se shkati. Se jam kon. Uje, për ma të cilë, në knoqe, me do më abitit mira. U, Në të në të shëllë. edhe ju vëllau më knasht me video, më knasht. Ah, a din Falim. shka? O kam që kom ba atë vetë janë që shmi thirë vjerit, që shë jam të e thirë në vjerit, se më ka thonë janë pëse të thirë mam e Bob. A din shka o kam puna mamit të fëllim? O që ka Së më zhej? marru kura, Jo, je. kur sa hajë. Po ti kalzoj se ti vish për kalzen qatë sen, po ti kalzoj Unë, këtë ju, fillu e unë, mës ju, kret, ja a po, din shka o se kam? ti pja hup më përmbojtjen. U konë që shtu, kam full safe të në telefon me mama. O që shumë drejt ekstrem. E tani, i kom fonë mam. E tani, jo, ma herë të kulit burën tani, i kom fonë që shqit në finalin të në tani, i kam mam. Okej. E kina full, me une. E kujë i kom fonë mini herë mam. E qysh e nalti vej E që TikTok, kam ose iso? rolën, prit. Jo, prit veç pak, prit. Janë në O nëmë që të prit veç pak, pyqje. jo. Okej, se E të gjithë tani, të kina fuqë, qështu? E tani, kom fonë mam. Tani, kur e kunon telefonin, tani buri jam ka shumë ta. Kon, momi jam ka kon, mos i fuj, mam. Oh. Of, ku ka eshtie. Ona kom në se mirë, kom në se mirë, kom bo. Tani çka ka flokën? Po mos me Po ti nalë fije. te kalzej. O, mam. Malsure, qëre. A është normal, une irë dhe prej punës. Dhe sen nuk umë ditë, në hitë që qëtë. Se e ka gjithë djoli një qikë, se kumë ditës, djoli janë. Edhe une se irë dhe prej punës, më tha djoli, mam, o si ju minë dhe irë. Mam, e kumë gjithë një minunëse. Asha, dhe për e kur, ta dikë si për bajkore, se ku gjithë shkër, ta bajkore. A ka në për e kur. Mam! Prit. Edhe, Mas i përmend senet të A e di që kora. s'ki qef një të përmë. Ok, jo, bajka i gore, se jo se i ki zhej, po s'te e rajke të përshkej. Edhe thash, ok, për ajti. Edhe thash, a dhe me po. Edhe, s'ki shafër të nejra, se unë rri shumë punë. E isha pas lukë, edhe, në koridor bilim zëmë. Thash, na dhe dalë të ullë, na, tani, fullim. Ha, këqyre, këqyre. Edhe, ma ka të, që që kjo? Edhe vjetë kur ja ka lëshu kësoj na atë për FaceTime. kamerë, Kur kam ndodhë në ju. programerë, edhe kjo më e porën kjo, mamë, që shje, edhe më ka orë në abdente, po ka dalë të thurit, unë jam ka ka dej, ish, e ka ja, fonë. nuk është të gjithë qysh më më fa mamë, ke mujtë qysh më s'ma përmenem, që shje a je mirë që apo vanë, mamë, të kushit, mamë, tani edhe kur Po, e unë në se lirë, kom di që ti se din, se mund ka thonë se e din. Po, se qatë gatë si e kohë me Tani ta. o një titë E kse. tani une, masa ne kure në uli se pak, me qatë fjollë mu, dy qysh, ma jeki atë simpatin. Edhe tani për thamë, thashe, edhe më thahe mama, së pëlqe, ja, shkallë të dëkë në lëvë.
Thash, hec bre, shkë zdi, gjaun ka më dëke, mës të më thirë, mam! E ku në të në kupu tipë? Se unë e ku në shalë, thash, por, në e mam! Dhe qishë më... E, ku, e që... A të pashka ma ka më minotin? A në sartë më kërku fone? A të pashka ma ka më minotin e që atë, pashka, s'ka to, unë e me thonë mam? Sartë më kërku fone, kur të marrën? A të qka ka thonë? Ja kom që për selan do kifle. Edhe më janë ka ndo me djafë e do me së gjukë e me djafë. Masa ne i mëri të një për po. Jo, jesë unë e hiqë pa fulle, qishë për porë, unë e pa thamë se hiqë. Ju, janë kom masa. Ju, mam. Se në kom. Po e qysha i më tha qërë e dhe se së po bjen, tani po bjen. Najte, ati halo se ke di qërë dukë në. Ota? Ju për masa ne i për kifle. Oke, masa ne, oke. Do me thonë, ma ki mori në orti se të kur thonë mam. E tani, i kumë të dhe të kifle për selam, që ku maru vetë. Edhe, buria ma den u kry shumë këtë gjëvën, e mami e ka pri të natën. E tani? Kërkëj, si qika ti ka që. Tani, ka kom mami, e ka o me një, edhe ka o me fletë. Tani në mëngjes i ka bo tani djollit, o të mburi të temi ka bo te për shes, mu kona ja e mira! Nuk këm kesh gjikë se të notë e fikim dhe sojna! Se më konë me su gjurë, e mu s'ka... Ja pas ka shti si su gjurë në djekë! O, ta, edhe ati kurë më dhe të notë se kom hongë, edhe i ta, nuk përdu bre, s'përdu se shumë vë, nuk hongë notën, edhe... Nuk hove, unë në rëzëva të e pritë qatë gëtë, me fjetë, e fjetë kanë të... E fjetë kanë të... Kjo e tjera! Ndesi e rëtë venë më lepa gjënë, plusë më shtini me hove e kiblën, unë e rëshë me fjetë, e lëndesi kisha më quherë. Ej, oha, të të kësë kur me ta po për i nëndë të... Përve, më kalë gjithë si gjithë nëndën. Edhe isha shumë e lëpë, më që me pina i kukërë me... Jo, është dhamë, diçka u të dhe unë atë kësë, pësë më nalë. E paske përshitë me bi. E, shë, shë më kam bërë. Gjështë të gjithë gjina, shë më ke po me kifle, po më vërë. Po së ta këmë bërë për i nëti. Me që dhe, më kam bërë. Më më të një kërë, për i që së ditës se këmë po kifle me së gjithë. I ban i thash amon e t'lut n'a kur më me së gjuk, visht t'i një djatë, e a visot një apo banë me djatë, për të natë. Ka herë t'i banë edhe me një zgunë, po pejtutës, a mbesë kur s'të gjithë. Ola, nona jem e që aja ka morë durën edhe ku nota jem, e ka morë shumë durën aty në kiflem, edhe pa bukë që shohen, mami që...